telenovela Berisha, ka zëvëndsuar, ka 3 muaj, telenovela turke. Me zero produkt. Ma dhje me të thojët kundrët, se më thonë, unë nuk i shoh, që një pjesë për tyre i shohin se i qliron nga stresi, se i qohin një bot tjetër. Kurse kjo vetëm i streson njerëzit. I ka dhe një gjendje angthi. Telenovel për qëfarë? Për qa po bëtë kjo telenovel? Kujt i shërben kjo? I shërben demokracisë? Jo. Fare. Njerëz që kanë përgjegjësi parlamentare, në vend që t'jenë komision parlamentar, kur i thua ku jeni, ku e ke dokumentin që t'kam kërkuar para një javësh, ku e ke qëndrimin parlament, jam këtu, jam aty, duke i bërë shantazh njerëzve për të mbushur formularët për tubimin e arenës hajnisë. Shfokusim i grupit parlamentar, shfokusim i strukturave të Partisë Demokratike, shfokusim i Partisë Demokratike. Ky është minimi i demokracisë. Dhe pa diskutimin në një nivel tjetër, të kuptueshëm besoj nga gjithë shqiptarët, nuk ka nevojë të jesh akademik, është sjellja e sotme. E djeshme dhe e sotme. Më falë, e pardjeshme dhe e sotme. Kur ti nuk përfill kushtetutën e partisë tënde, statutin, kur ti shkel mënyrë të hapur statutin, kur ti shkel dinjitetin e njerëzve, kur ti shkel ligjin për partitë politike, vetëm e vetëm, sepse do ta marrësh partinë peng, për interesat e tua, i vetëdijshëm, se sapo ta thanë 3 ditë më përpara Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që me ty kjo parti merr fund, siç ke marr fund ti për ne, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tregon që ti s'ke asnjë interes për demokracinë, për kundrazi, je gati të bësh gjithçka për